Shkrimtari disident Mehmet Mufti u ushua sot në moshën 89 vjeçare. Ismail Kadare ka shkruar për të se Mehmet Mufti u ka qenë dhe vazhdon që të jetë miku im prej më shumë se 40 vitesh. Ishte shkrimtari parë me mendime të lira që kam njohur në jetën time. Në moshën 12 vjeçare Mehmet Mufti u i lindur në 1930-ën u internua në kampin nazist të Prishtinës ku shpëtoi rastësisht nga vdekja. Pas shlirimit punoi si gazetar duke ju kushtuar në të njëjtën kohë letërsisë. Ai guxoi që të vërë në dyshim ligjet e realizmit socialist dhe të mbrojë të drejtën e shprehjes së mendimit të shkrimtarit Kasım Trebeshina. Autoritetet komuniste e dërguan në internim, ku lindi jo vetëm romani i tij autobiografik me titullin Shkrimtari, nga u dënua si reaksionar nga regjimi, por edhe shumë poezi të cilat u botuan vetëm para një viti, 65 vite pasi ishin shkruar. Mehmet Mëftiu u deklarua armik i popullit dhe i hoqe drejta e botimit për 25 vjet rresht. Ai punoi si shitës cigaresh në një kin kaleri. Veprat e tij janë botuar pas rënjes së diktaturës dhe dallohen për originalitetin e tyre. Mehmet Mëftiu është gjyshi artiste Selina Duni dhe baba i shkrimtares Besa Mëftiu. Homazhet në nderim të tij do të mbahen në datë 25 dhjetor, ora 12, pranë shtëpisë së funeralit Alba.